Akti heroik I 32-vjeçarit Arjan Sala që nuk kurseu as jetën e tij për të shpëtuar kolegët, për të dalë nga magazina që u përfshin nga flakët në qendrën tregtare Kaza Italia, u vlerësua nga qeveria me titullin Dëshmori I Atdheut. Kjo gradë honorifike, e cila kryesisht I akordohet të rënve për liri dhe pavarësi të Shqipërisë, ju dorëzua familjarëve të Salës për heroizmin e rrallë të treguar nga Iriu në momentet e fundit të jetës. Por çfarë atributesh që njihen familjarëve të dëshmorëve të Atdheut? Sipas ligjit 8607 I vitit 2000 ndryshuar për statusin e dëshmorit të Atdheut, familjes së 32-vjeçarit I jepet nga një komision qendror për akordimin e këtij titulli, simboli familje e dëshmorit të Atdheut. Në këtë simbol është I stampuar në ngjyrari përmendorja nënë Shqipëri dhe është shkruar anash familje e dëshmorit të Atdheut, në cilën ajo ka të drejtë ta ekspozojë në mjedise të dukshme të banisës së saj në ditët përkujtimore më 5 maj, më 28 dhe 29 nëntor, po I njëjti komision I cakton familjes së dëshmorit dhe një shpërblim financiar mujor në vlerën 7000 lek, e cila jepet nga Instituti I Sigurimeve Shoqërore. Sa kaq, në kushte kur varrosja e 32-vjeçarit është bërë jo në varrezat e dëshmorëve, rivarrosja pranë dëshmorëve të tjerë bulohet plotësisht nga shteti, krahas përfitimeve nga statusi I akorduar pas dorëzimit të titullit të lartë nga kryeministri Rama me urdhër të këtij fundit. Qeveria dha një ndihmë financiare për 1 milion lekësh të rinj, që humbi jetën gjatë ndërhyrjes për shpëtimin e jetëve nga zjarri I rënë në mjediset e ditë të punës pas ditën e 24 marsit.